Enver Hoxha u rikthye edhe në festimet e 8 dhjetorit, organizuar nga Lëvizja Studentore Shqiptare. Demokratia me Sila Dodaj kërkoj kryeministit Rama të distancoj publikisht nga fotografia e diktatorit gjatë ceremonialit të 29 nëntorit në varrezat e dëshmorve. Sigurisht që kemi shumë shpesh momente, shfaqjet një kulturet ndryshme, kemi momente kur dikush kërkon që t'japi shenja të një regresi, si që ishte edhe shëmbulli pak ditëve më parë, kur portreti diktatorit, jati diktatorit që ne verëzuam 22 vjetë më parë, u shfaq frikshë në një ceremoni zyrtare, dhe kërkoja në fakt kërë ministrit Republikës që të bënte një distancim publik sot. Dhe mbi të gjitha dhe kërkoja që të gjithë bashkë të nisim një rrugëtim të ri në politikë. Pse e them këtë? Politika ka nevojë për të vërteta, ka nevojë për të vërteta, të flasim si njerëz vërtet dhe si njerëz të cilët duhem që ky vend të ecë përpara. Ish pedagogu i arteve në dhjetorin e vitit 1990 u përgjigj me të marrë fjalën. Por Enverin e vdekur kemi qenë me Mesilën dakord qysh atëherë. Aty ku jemi ndarë gjithë të vite është ka Enver i gjallë. Duke ju referuar deputetes demokrate, kryeministri përdori metaforën e një rrugë me dy korsi për të nënvizuar rëndësinë e këndvështrimeve të ndryshme në demokraci. Dy protagonistë që janë nisur nga e njëta korsi dhe sot janë në tjetër rrugë dhe pse në dy korsi të ndryshme, unë Majtas, Mesila Djathas, por që ju na dhatë mundësinë dëshmojmë se kur korsia e Majt dhe e Djath janë pjesët njëtës rrugë dhe gara bëhet kush ecën më shpejt në korsin e vetë dhe jo kush i blokon korsin tjetërit, gjithmonë ka më shumë se sa një arsye për të shpresuar, ka më shumë se sa një arsye për të besuar dhe ka më shumë se një arsye për të pasur bindjen se në të gjitha rastet pikrisht ekzistenca e një korsie tjetër bën që gjërat të shkojnë më mirë në rrugën tonë për bashkët. Në lojë përfshi dhe shpëtimi Drizi duke i uruar Dodës të marrë shembull nga lideri i opozitës ukrainase që ndodhet në burg për kryengritjet ndaj regjimit të Kievit. Mesila, edhe Mesila ka bërë një ndryshim shumë të madh se sigurisht që vazhdo të jetë gjithmonë dinamike provokatore pozitive, megjithëse sot është bërë si Julia Timoshenko dhe uroj që pikërisht ta marrë një rol. Ta marrë një rol të tillë. Lideri i PDU-s mbrojti më pas kryeministrin nga akuzat e opozitës në të cilën bën ende pjesë edhe vetë. Besoj që të gjithë mbajmë mend që një ndër thirrjet e para kundra Enver Hoxhës, ndryshe edhe nga ata që trashëguan pikërisht lëvizjen më të pastër pluraliste të dhjetorit, ishte thirrja e Edi Ramës tek stadiumi që Mustafa që ky regjim na skuqi si rus, në zverdi si kines dhe në nëziu si shqiptar. Trukitja e gotave bashkoj me pas djetoristët. Dërsa pas mbrojtjes publike që i bëri, Rama ftoi Shpëtim Idrizin për një kafe kokë më kokë. A është në kafe?